الحمد لله رب العالمين الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى وأصلي وأسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد الله نفرندرoj për ti falë dhe ndim kërkoj dëshmoj se nuk I takon adhurimi askujt me të drejtë përveç se Allah dhe se Muhamedi është rob dhe I dërguari I tij paqja dhe mëshira Allah qofshin mbi të, mbi familjen e tij, mbi shokët e tij dhe mbi të gjithë ata që I përcjellin me të mira deri ditën e Kiametit. Padyshim se çdo njeri në jetën e tij ka shpresa. Dhe shpresat e njeriu zakonisht kur është në dunjë janë të lloj-llojshme. Që varet nga shumë faktorë, nga ambienti ku është rrit, nga metodologjia apo nga edukata e cila është marrë, nga ideologjia me të cilën është eduku, apo me shoqërinë me të cilën është shoqëru. Nëse ti merr njerëzit edhe I pyet se çfarë shpresa ke apo çfarë shpreson jetën tënde. Nëse atë që e pyet është fukara, padyshim se përgjigjja e tij do të jetë se unë dëshiroj që të kem pasuri, posedoj makinë, posedoj shtëpi, edhe të kam domethënë një jetë e cila është luksoze. Për arsye se atë njeri I cili është fukara, edhe e ka prek fukaralloku, edhe e ka prek varfëria, edhe e ka shiju varfërin, e ka shiju edhe ftoftin e dimrit, edhe ndoshta nxehtin e verës, padyshim se shpresat e tij do të jenë që posedon diçka e cila është më e mira. Edhe kjo është shpresa e tij. Nëse merr një njeri I cili është I sumur, ndoshta I paralizuar, edhe e pyet se ti çfarë shpreson. Shpresa e tij do të jetë ose përgjigjja e tij do të jetë se unë shpresoj që të jem mirë. Për arsye se ai ndoshta I posedon gjitha, ndoshta posedon edhe pasurinë, mirë po nuk e ka shëndetin e tij. Ka mundësi që të jetë milioner, mirë po mos ketë mundësi që të ha dhe të pi. Pra ka ndonjë smuje e cila nuk ja mundson me hangër dhe me pi. Ndoshta ka pasuri, mirë po është I paralizuar, nuk ka mundësi me hec. Pra shpresa e tij është ai që të mirë. Kurse nëse e pyet një pasanik, përgjigjja e tij do të jetë edhe do të thotë se duhet edhe më tepër. Dëshiroj që të jem sikurse filani edhe filani I cili ka miliarda dhe miliarda. Por gjitha shpresat e tyre domethënë ndryshojnë. I varfëri shpreson që të ketë më tepër, kurse pasaniku nuk ngopet fare. Kurse shpresat e njeriu asnjëherë nuk përfundojnë. Edhe ka thonë të vërtetën pejgamberi sallallahu alejhi wasallam ku ka thonë se po ta kishte I biri Ademit një lugin me ari, do të kërkonte që ta posedon edhe luginën e dytë, edhe nuk ka mundësi që birin e Ademit ta ngopë përveç se dheu në atë moment kur hyn në tokë. Me këtë hadith na bën pejgamberi sallallahu alejhi wasallam me dije se njeriu e do dunjon, edhe nuk ngopet fare me të. Edhe nëse ta jetën e tij ai punon, edhe shpreson, edhe ka pasuri, mirë po asnjëherë nuk do të ngopet. Edhe shpresat e tij asnjëherë nuk do të përfundojnë deri kur? Deri në atë moment kur futet në dhë ose nën dhë, edhe gojën e tij do ta mbushë dhëu, dhe atëherë nuk do të ketë mundësi që të flet. Deri në atë moment njeriu shpreson edhe don, edhe dëshiron domethënë që të posedon, domethënë gjëra. Edhe pse gjitha këto shpresa janë të lloj-llojshme, edhe njeriu domethënë siç e theka do të dallojë njëra prej tjetrës. Mirë po njeriu derisa është gjallë, shpreson që ta realizon ëndrrën e vet edhe punon. Shpreson, edhe nëse I merr gjitha ato sebepe, Allah do t'i jep sukses. Nëse dëshiron sukses, patjetër duhesh me marr shkaqet. Nuk ka mundësi ti me nej tan ditën shtëpinë tënde dhe me thonë o Zot bërëm pasuri. Për arsye se ti nëse nuk I merr sebepat, atëherë kot e ke. Është vërtet se vllosku është I shonum, mirë po ti duhesh me marr shkaqet dhe sebepat dhe me dal me kërkuar spontan. Për këtë arsye deri njeriu sa është gjallë, shpreson, ka mundësi që të punon. Kjo për arsye se është një grup I cili shpreson, edhe I cili ka kërkesa, dhe të shumta. Mirë po është problem se kërkesat e tyre nuk I pranon askush. Kërkesat e tyre nuk ka mundësi që të merr ndokush edhe t'i realizon. Edhe ata nuk kanë vetë mundësi që të kthehen edhe të punojnë, edhe pse ata ndrojnë, edhe dojnë. Mirë po për fat keq ata janë të bllokuar, nuk kanë mundësi që ato ëndrat e tyre mos të realizojnë. E ky grup janë grupi I të vdekurve. Po edhe të vdekur I shpresojnë. Edhe shpresojnë më shumë se sa të gjallë.
Madje ata vlerën e dunjos edhe vlerën e ahiretit e din më mirë se sa ne. Për arsye se ata kanë parë shumë gjëra. I kanë parë melekt në ato momente kur kanë ardhur dhe ja kanë marrë shpirtin. E kanë parë melekun e vdekjes me sytë e tyre. I kanë parë melek të cilët kanë dhënë varr, pra e kanë kaluar provën e varrit. Pastaj e kanë parë xhenetin edhe xhenemin. Edhe ata tash e presin ditën e kiametit kur do të ndodhë. Pra ata njerëz ja din vlerën më shumë edhe dunjos, mirë po edhe ahiretit. Edhe ata shpresojnë, sikur se ne, mirë po ne me ta dallojmë se ne kemi mundësi që të punojmë. Mirë po ata nuk kanë mundësi më të kthehen edhe të punojnë. Për këtë arsye ky grup është për me ta keq. E nëse ti i merr i mediton ëndrat e tyre edhe dëshirat e tyre, ke për me pa se ata jo se dëshirojnë të kenë shtëpi, ose të kenë grua të mirë, ose të kthehen dunjë ta posedojnë diçka nga ajo, ne çka e dojmë. Për arsye se ne a e dini çka dojmë, ne i dojmë 3 gjëra ose 4. Ne dëshirojmë makinë të mirë, shtëpi të mirë, grua të bukur edhe një punë të mirë. Këto 4. Nëse i kemi këto, këtë dunjoja është e jonja. Nëse njëra mungon nga këto ankojmë, tan ditën tan natën. Këto janë dëshirat e tona. Për fat keq që masi ne si muslimani kemi këto dëshira. Edhe pse fakt se muslimani duhet me shpresu normal, por nuk për dunjë. Mirë po këto mos janë domethënë synim i tij kryesor, po mjete për me arrit deri diçka. E synimi jon padyshim se është kënaqësia e Allahut azh. Sidoqoftë, ata nuk i kanë këto dëshira sikurse ne. Ata dëshirojnë diçka tjetër. E çka dëshirojnë të vdekurit? Se nëse ja mundson Allahu që të kthehen edhe një çast, edhe një moment, vetëm si një moment, çka dëshirojnë ata? Neve na ka mësuar edhe Allahu dhe pejgamberi i tij se çka dëshirojnë ata. E ne me lenë Allahut, sipas atyre argumenteve që kanë ardhur, edhe në Kur'an, edhe sunetin e pejgamberit Allahut do të shohim se çka dëshirojnë ata. Mirë po fillimisht duhet me ditë se të vdekurit janë 2 lloj. Janë të vdekur të cilët janë ndershëm, njerëz të mirë, edhe të vdekur të cilët janë mëkatarë dhe gjunaqarë. E shpresat e tyre dallojnë. Shpresat e atyre të cilët kanë qenë njerëz të mirë në dunjë janë këto. Besimtari kur vdes ne e dimi gjithë, edhe e marrin njerëzit ta bartin mbi supat e tyre. Edhe e marrin e dërgojnë tek varrezat edhe atë shpejt, nga se kështu është suneti i pejgamberit Allahut azh xhel. Xhenazja nuk preferohet që të vonohet, jo sikurse te ne kur vdes lokushi, e vanojnë xhenazën deri nesër derisa të vinë fëmijët atij. Për arsye se filoni është jashtë, nuk ka mundësi ta shet xhenazën. Xhenazja nuk ndryshon. Për këtë arsye duhet sa më shpejt me marr me dërgu tek varrezat. Pse do ta shihni tash? Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, me një hadith që e përcjell Ebu Said el-Khudri. Thot pejgamberi Allahut se kur e marrin trupin e të vdekurit, edhe e marrin xhenazën e vendojnë tabut, edhe atëre e marrin njerëzit edhe e bartin për te varrezat. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, nëse xhenaza ka qenë e ndershme, ka qenë e mirë, çka thot? Thot kadimuni. Thot esni më shpejt edhe dërgoni mua deri tek varrezat. E nëse ai i cili ka vdekur ka qenë njeri mëkatar, gjunaqar, atëherë çka ka për me thon ai? Atëherë ai njeri do të thojë mjeri une se ku po më dërgojnë këto mua. Edhe atëherë thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se dëgjohet zëri i xhenazës, e dëgjojnë gjitha krijesat, përveç se njerëzve. Për arsye se po ta dëgjoni njerëzit, zërat bërtitmat e atyre do t'u binte njerëzve të fikët. Kjo është domethënë shpresja e atij njeriu i cili vdes, por sa më shpejt ta marrin ta çojnë tek varrezat edhe ta varrosin. Shpresja e dytë e tij është se kur të hyjë në varr, atëherë ai njeri do të përgëzohet me xhenetin e Allahut azh xhel. Nga se kur vin melekt, atë njeri edhe pyesin, edhe i përgjigjet pyetjeve, atëherë ai njeri ka për me pa vendin e tij. Edhe ai njeri çka do shpreson? Shpresa e tij në atë moment kur e shef vendin e tij, do të jetë shpresa e tij që Allahu t'ia mundsojë sa më shpejt ta bëjë kiametin. Do thojë o Zot, mundso ma sa më shpejt bëhet kiameti. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, se në atë moment kur xhenazën e marrin edhe dërgojnë tek varrezat. Atëherë pasi që e marrin edhe e pyesin melekt, atëherë vjen një zon prej lart. Edhe thot Allahu subhanahu wa taala se robi im e ka thënë të vërtetën. Edhe thot Allah azh xhel, waftahu lahu baban ose frishuhu lahu min al-janna. Mundsojani atij shtrojën prej xhenetit. Hapjani atij një derë nga xheneti. Edhe atëra i vjen era, edhe misku i xhenetit Allahut azh xhel.
edhe i zgjerohet varri atij derisa i shohin syt atij. Edhe në atë moment i paraqitet atij një njeri me një formë shumë të bukur, me një mjekër shumë të bukur, me rroba shumë bardha dhe të bukura, edhe i vjen era misk. Edhe i thot, kur e shef i vdekur, i thot, kush je ti? Thot, ti ke ardhur diçka me mirë, me hajër, për arsye se fytyra e jote aludon se ti ke ardhur për mirësi. Çka i thot atëherë? Thot, o ti njeri, thot, përgëzo me atë të cilën gëzon, për arsye se unë jam vepra e jote e mirë. Nga se ti dunjo ke qenë njeri i mirë, edhe ke punu në hajër, edhe Allahu ty në këtë dunjo se në ahiret do të përgëzon me xhenetin e Allahut azza wa jalla. Atëherë çka thot i vdekurit? Thot, o Zot, bani kiametin. O Zot, bani kiametin, ta takoj familjen time edhe të takoj të afërmit e mi. Kjo është dëshira e tij. Po ashtu prej dëshirave të atij të vdekurit është siç ka ardhur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, siç ka hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, se kur përgëzohet ai me xhenet, ne cekëm se dëshiron ta takon familjen e tij. Mi po pse? A dëshiron që të kthehet në dunjë? Jo. Dëshiron me diçka ti tregon atyre. Ti tregon atyre se Allahu më ka përgëzuar me xhenet. Edhe e janë i shikoni se çfarë mirësi më ka dhënë mua Allahu subhanahu. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, se kur besimtari e shef vendin e tij, kur i hapet varri, edhe i shikon domethënë vendin e tij se ku e ka xhenetin Allahu azza wa jall. Dëshira e tij është të kthehet ta takon familjen e tij me një qëllim. Ta shef edhe ti thot atyre se shikoni se Allahu me çfarë begati mund ta. Kjo është dëshira e tij. Nuk ka dëshirë tjetër. S'do më kthej në dunjë, po do thjesht ta lajmëron familjen e tij. Nëse e keni lexuar suratul Yasin. Suratul Yasin është një rast ku Allahu na mëson se ka pas shumë pejgamber, ka pas rast ku i ka dërguar 3 pejgamber me një kohë. Nga se në kohën e bijve të Izraelit seka se Allahu i ka dërguar shumë pejgamber. Por jo vetëm se te bijtë e Izraelit, do tek popujt që Allah nuk ka dërguar vetëm si një pejgamber. Ka pas raste ka dërguar më shumë se një pejgamber. 2, 3, 4 sipas nevojës që ka pasur ai popull. Allah subhanahu wa taala Yasin e cekti njëri. Është rast shumë interesant. Njëri i cili kur e shef se populli i tij ka deviju, edhe i ka dhënë lajmtar nga Allahu subhanahu wa taala, nuk i përgjigjet ftesës pejgamberëve të tyre. Atëherë ky njeri vjen keq. Edhe thot Allahu subhanahu wa taala se vjen një njeri nga periferia e qytetit. Edhe qëllimi i tij nuk ka qenë diçka, përveç se të vjen edhe t'i thot popullit të tij, o populli im. Këta janë pejgamberët e Allahut, këta njerëz janë dërguar me mesazh, nuk janë rënë acar. Dëgjoni, respektoni ata, nga se ata thirrin diçka mirë, thirrin fenë e Allahut azza wa jall. E atëherë kur njerëzit popullit i tij nuk e dëgjojnë, nuk e respektojnë, çka i bëjnë? E marrin edhe e mbyqin. E vrojnë. Në atë moment kur e marrin edhe kur e vrojnë, ai njeri si vdes si shahid. E atëherë thot Allahu azza wa jall, "Qila dkhulil janna." I thuhet aty hin xhenetin Allahu azza wa jall, "Qala ya layti qaumi ya'lamun." Para mendon çfarë dëshire ka pasur dhe çfarë ambicie. Thot po ta dinte thot populli im. Thot po të më kthente mua Allahu azza wa jall. Vetëm se ti tregoj popullit tim se si mi ka fal mua Allahu gjunohat, edhe si mu ka futur në xhenetin Allahu azza wa jall. Para mendon. Populli i tij ofendojnë, e shajnë, e torturojnë, edhe në fund e mbyshin. E mbyshin, e vrojnë. Edhe prapse qëllimi i tij ka qenë të ndihmon popullit të vet. Edhe qëllimi ka thonë po Allahu të më kthente në dunjë, vetëm se ti tregoj atyre se çfarë shpërblimi mua Allahu më ka dhënë. O popullim, pasoni gjithë ato pejgamber, nga se shpërblim që më ka dhënë mua Allahu azza wa jall. Edhe ju keni me marr nëse vini ose nëse shkoni pas asaj rruge. Kjo është ambicia e muslimanit, kjo është muslimani produktiv i cili dëshiron me qenë produktiv për shoqërinë e vet, mja dosh hajri i shoqërisë vet, edhe pse e kanë mbyt, edhe pse e kanë torturuar, prapse bua ka dashur atyre të mirë. Me në shembull pejgamberin Allahu azza wa jall, sa i kanë bërë dëm. Shumë e kanë ofenduar, e kanë shah, madje e kanë gjakos, prapse ka qenë i mëshirshëm. Prapse bua ka dashur atyre hajrin. Prapse nuk ka bërë do sikurse ne sot çka bëjmë. Kur na shon dokush, Allahu të mallkoj, Allahu ta thërë qafën, Allahu ta kthej me shumë fish ma keq. Pejgamberi Allahu ka thonë o Zot mëshiroj dhe fali. Për arsye se ka prej atyre mundësi që dalin popull që adhurojnë Allahun subhanahu wa taala, mos e ndëshkohet popull. Kështu ka qenë rasti para vetan, ne duhet të qenë kështu. Për arsye se ata janë shembulltyra jon, nëse ne nuk shojmë sipas hapave të tyre, padyshim se hapat e tona edhe ne shka i marrim veprat e tona nuk do të janë domethënë drejta edhe të sakta. Po ashtu dëshira e një grupi të cilët do të shkojnë në xhenetin e Allahut, dëshira e shahidave, dëshira atyre të cilët e kanë dhënë jetën e tyre për fenë e Allahut azza wa jall. A e dini se ata dëshirojnë që të kthehen në dunjë? Jo se të takohen me familjarët e tyre. Edhe jo se të marrin pozita. Jo se t'i dhëqet atyre buste, të formojnë parti,
ose të bëjnë diçka që të marrin diçka nga pushteti për hir të asoj që kanë luftu. Se kontributi që ai jep ti për Allah, ajo mbetet për Allah. Ata njerëzit kanë vdek, edhe jetën e tyre kanë dhënë për diçka. Qëllimi i tyre ka qenë që ngritet fjala e Allahut azza wa jall. Edhe me atë për hapet tauhidin tokë të largohet shirku dhe kufri prej tokës Allahut azza wa jall padrejësia. E këta njerëz Allahu azza wa jall i veçon. Edhe për shkak asaj se i shohin gjitha ato të mira, gjunat e tyre u falin. Ata e kanë një dëshirë. E kanë një dëshirë që të kthehen në tokë. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Thot se ai njeri i cili hyn në xhenet dëshiron që të kthehet në dunjon përveç se shahidi. Për arsye se shahidi ose thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, se ai njeri që hyn në xhenet nuk dëshiron që të kthehet askush në dunjon përveç se shahidi. Për arsye se shahidi dëshiron që të kthehet në dunjon, lufton edhe të vdes edhe 10 herë. Të vdes për Allahun edhe ta shijon ambëlsinë e vrasjes së tij, edhe gjitha ato të cilat i ka marrë të mirat edhe me çka ka nderuar fisnikrua Allahu subhanahu wa taala. Kjo është dëshira e shehidit. Kthehet në dunjë, lufton të vdesë edhe 10 herë për hir të Allahut subhanahu wa taala. Vdekja për hir të Allahut është nder, është respekt, edhe po ashtu edhe thirrja në rrugën e Allahut për hir të Allahut është respekt, është nder. Ti si musliman je thirrës, pamja jote është e cila aludon në Islam. Fytyra jote është e cila aludon në Islam. Për këtë arsye morali jot aludon në Islam. Nëse ti si musliman në shoqërinë ku jeton nuk je i hajrit, nuk je produktiv, edhe shoqëria jote nuk kanë mundiku prej teje, pa marrë parasysh se sa je i keq, pa marrë parasysh se çfarë mendimi kanë ata për ty, pa marrë parasysh se sa ata ty t'akuzojnë. Nëse ti si musliman je i drejtë, i sinqert me Zotin tan, edhe punon për hir të Allahut, dije se Allah do ta ngrisë emrin tan. Pa marrë parasysh se krejt njerëz që të sulmojnë dhe të luftojnë, dije se Allah në zemrat e tyre do të fut dashuri, edhe nuk ka me pas njeri i cili nuk ka për me dash ty. Mirë po është problemi se ne nuk mirëme me punët e tona, ne nuk mirëme me davet, ne nuk mirëme me punë të hajrit, shajnë të hajrit për shoqërinë, për neve si individ, si musliman dhe për musliman tërsi, si umet. Ne mirëme me punë të cilën neve nuk na intereson. Shoqërinë tonë ne e armiqsojmë, i akuzojmë, shpifin ndaj tyre. Edhe pse për arsye se ne nuk kemi durim edhe sabër, që ne të bëjmë ndaj gjithë atyre akuzave që na bëhet ne. Për arsye se ata neve na akuzojnë, na ofendojnë. Mirë po, a bëjmë ne sabër? Ne nuk bëjmë sabër. E kjo mospasja sabër ndaj akuzave, ndaj torturave, ndaj problemeve, sfidave, ballafaqimeve që kanë ne me shoqërinë, na bën neve domethënë që ne dalmi jashtë kontrollit, mos ta kontrollojmë veten edhe me ta dëmtojmë edhe veten, mirë po ta dëmtojmë edhe shoqërinë, nga se ditën e kiametit kemi për mu pyet edhe për shoqërinë tonë se ne çfarë kemi bërë. Do gjone këtë hadith të cilën e përcjell Xhabiri radhiyallahu anhu për sa i përket shehidit. Thot Xhabiri radhiyallahu anhu, thot se e takua pejgamberin Allahut azza wa jall. Pasi u vdeshta prindi im. Edhe Xhabiri siç e dini rastin e Xhabiri se ka qenë një gjallë, ka pas shumë motra. Edhe problemi është se prindi i vet i ka lënë borxhe. Edhe kur vdes baba i Xhabirit radhiyallahu anhu, atëre problem u morzi tepër, edhe kur e sheh pejgamberi sallallahu alaihi wasallam Xhabirin, i thot ja Xhabir, po të shoh si je i thyer, çfarë problemi ke? Thot ja Rasulullah. Thot prindi im, thot u vdiq, shahid inshallah, mirë po tham la borxhe. Edhe i ka lënë motra shumë që të përkujdeset për te. Problemi ka qenë ti shumë i madh, nga se gjallë i ri i pa martuar me motra shumë. Edhe siç e dini rastin se Xhabiri kur martohet me grua, jo beqaresh, martohet me dvej. Edhe kur e pyet se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur e pyet se pse u martove, i thotë ja Rasulullah, sot thot e di se unë kam motra shumë, nëse kisha marrë një beqaresh nuk kishte pas mundësi që të kujdeset për to. Po pa që ndrodosh me marrë një grua e cila ka përvojë, edhe di që cilët me motrat e mia, i thot pejgamberi Allah, pse se morë një beqaresh që të lozish me te edhe të loz me ty. E pastaj Xhabiri ja tregon në rastin e vet. Sidoqoftë, Xhabiri thotë ja Rasulullah, prindi im m'la borxhe. Çka i thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam? Thotë Xhabir, apo do me të përgozu me diçka çka akzu shumë prindi jot. I thot po ja Rasulullah, tregon se çka është ajo. Xhabiri radhiyallahu i thot se Allahu askujt nuk i ka fol pas hijabit. Allahu askujt nuk i ka fol përveç se pas hijabit. Domethënë kur i ka fol me hijab, asnjëherë drejt për drejt. Kurse prindi tan i ka fol ball për ball. Prindi tan i ka fol ball për ball. Edhe çka ka thonë Allahu xhel. I ka thonë prindit vet, apo do me të ringjall, edhe mu kthy, edhe mu luftuja, i ka thonë po du që të ringjallë me të kthej, du një, të luftoj. Ka thonë Allahu xhel, o robim,
kreti plotsoj. Mirë po thot, unë e kam garantu se ai njeri I cili vjen si shahid edhe këtu, thot atëherë thot ka zbrit ajeti wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata. Mos I llogaritni ata që kanë vdekur në luftë Allahut sikur se të vdekur. Ata janë gjallë. Pra njeri I cili ka vdekur sikur se shahid, do t'i marrë gjitha këto shpërblimet të cilat I ka cek pejgamberi Allahut. Këto janë dëshirat e të vdekurve të cilat janë ndershëm, janë të hajrit, janë musliman. Kurse gjunaçarët, çfarë dëshira kanë? A I kanë dëshirat e njëjta sikur se ata të cilët kanë qenë ndershëm, çfarë mendoni ju? Si kanë njëjta. Pse? Për arsye se ai tan ditën nuk ka shmar me adhurime. Jetën e tij e ka kalu kot. Kohën e tij e ka kalu kot. Tan natën apo për kafe, apo për bixhos, ose tan ditën kanë ata për shtëpi kur nuk I ka rënë Allah të zogjën sejdë. Ja ka mundësi me qenë shpresa e tij, e njëjtë sikur se shpresa e njërit I cili 5 kohë I ka folë në xhami, asnjëherë kur. E çka shpresojnë ata njerëzit të cilët jetën e tyre nuk ja kanë kushtuar Allahu të zogjën. A dini çka shpresojnë? Shpresojnë diçka që na e nënshmojnë, e nënvlerësojnë. Ata shpresojnë 2 recate kthehen dunjën t'i falin. Vetëm se 2, më shumë jo. 2 recate, 1 minutë. Ndërkohë që 30 sekunda, ndodhet si I fal. Vetëm se 2 recate. Shpresa e tyre është më e madhe. Thotë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Ishte duke ecë me disa nga shokët e tij edhe e pyeti se varri I kujt është ky. I tha ja Rasulullah, ky është filani. I tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se 2 recate për te, 2 recate për te janë më të dashura se krejt dunjaja e juaj. 2 recate. Kurse thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam me një rivajet tjetër, 2 recate të lehta janë shpresa më e madhe, ju çka e nënshmoni 2 recate. Janë shpresa më e madhe e tij. Ai çka e dëshiron, prej veprave më shumë disha dëshiron që krejt dunjaja t'i bën. 2 recate. Por këtë arsye na sa recate në neglizhojmë plot. Sunete si na të I fal. Mos flasim për namazin nafile. Nëse e shef një njeri që nuk I fal sunetet pas farzave ose para farzave, si mendoni se ai njeri ka mund ngrit natën me fal namazon? Unë s'besoj. Ai njeri shka thosur ditën nuk I fali kurse natën I zaventçoj, nuk ma merr mendje se ai njeri ngritet natën edhe fal. Se ti nëse nuk I fal 12 recate, iman jot shumë pak shtohet. Nuk ka mundësi iman jot mushtu pa mos bën vepra të mira. E nëse ti nuk bën vepra të mira, atëherë si ka mundësi iman jot mushtu? Nuk ka mundësi. Pra mos e vjer punën që nesër nëse të fusin varr, që edhe ne kemi vdek, mos harroni ha. Sonte do kush do shtapeleve ndron jetë. Nesër në varr. Nesër kam qenë kjo dëshira e jonë. Mos mendoni se na shkena të fort për këto janë diçka që kanë jetuar para kumisa viteve. Edhe nuk ka mundësi edhe ne me përjetu të njëjtën. Edhe ne kemi përjetu të njëjtën, ndoshta sonte, ndoshta nesër, nuk I dihet. Edhe këto kanë me qenë shpresat e tona. Për këtë arsye 2 recate që I harron. Po them I harron me bindje të mirë, me mos thon I lojnë, çka I harroj. Mira është mi fal. Për arsye se ato ditën e kiametit kanë me qenë nur për ty. Edhe atëherë kemë pa edhe vet se çfarë vlere kanë pas ato. Ata njerëzit të cilët kanë hyrë aty në varr, mos harro se ata kanë qenë deri ke me neve. Edhe ata kanë mbos mundësi me bë, mirë por nuk I kanë bë. Pse si kanë bë? Ajo është problemi I tyre. Ndoshta neglizhenca e tyre, ndoshta I kanë mashtruar dunjaja, mirë po thjesht janë largu adhurimeve të Allahut zogjën. E sot shpresoj që të kthehen vetëm se edhe 2 recate edhe prej veprave më të mirë shëjdojnë, janë ato 2 recate. E dyta që shpresoni I vdekur I mëkatar, është lëmosha. Një kafe kushton një 30 denar, 40 denar. 30 denar më dhon ti sadaka. Vend kafe që e pi ditë për ditë. Ditë I pi 2-3 kafe. Heke një kafe në ditë. 30 denar, jepi për Allah. Ato 30 denar për Allah ti shka kemi dhënë. Ditën e kiametit ka me qenë nur. Allahu, apo sadakaj si që dimi e fik zemrimin e Allahut azza wa jall. E nëse ti jap çdo 30 denar ose 10 denar ditë për ditë, mos ta di askush, nuk ka kush më I tregu këtë dunjë se duke bërë një punë të mirë, se nuk jetu bë kumiti se çka. Mirë po tek Allahu ka vlerë dhe ka peshë. Edhe nëse ti jep ato 30 apo 40 denar ditë për ditë, I jep për Allah, mos ta di askush. Dije se pasha Allahu ditën e kiametit do ta zaventson. Mos flasim për dunjë. Mos flasim për dunjë. Allah azza wa jall atë që shpresojnë të vdekurit e ka cek në Kur'an,
Edhe Allah zë gjithë thot, وَأَنْفِقُوا مِمَّا رَزَقْنَاكُمْ مِنْ قَبْلِ أَنْ يَأْتِيَ أَحَدَكُمُ الْمَوْتُ فَيَقُولَ رَبِّ لَوْلَا أَخَّرْتَنِي إِلَى أَجَلٍ قَرِيبٍ فَأَصَدَّقْ. Allah zë gjithë thot, jepni, shpenzoni nga pasuria juaj. E mos vjen një ditë kur Allahu a merr ju e shpirtrat. E kur do marrë Allahu shpirtrat juve, atëherë ju të shpresoni dhe thoni, o Zot, kthena vetëm se një çast, veç një moment. Veç shkoj edhe ta jep një sadaka. Ibn Abasi kur e komenton këtë, thot se kjo është për ata njerëz që nuk e japin zakatin. Edhe thot e saddaq wa kum min as-salihin. Edhe të bëhen prej atyre të cilët bëjnë vepra të mira. Ibn Abasi kur e komenton ajetin thot shkoj edhe ta kryj haxhin. Parasysh unë kam pas dunjë mundësi të shkoj ta kryj haxhin. Kam pas parë, kam pas tolla. Mirë po nuk kam shku, pse? Parasysh se më kam dhimbt. Kjo është problemi. Ibn Abasi kur e komenton thot se i pari, është për atë njeri i cili nuk e ka dhënë zakatin në dunjë. Ai njeri do shpresoj, parasysh se kërkon që të kthehet. E i thonë Ibn Abbas, si pse po thotë kështu, parasysh se vetëm se kafiri shpreson që të kthehet në dunjë. Thot Ibn Abbas nuk e keni dëgjuar fjalën e Allahut, ku thot Allahu se ata do shpresojnë që të kthehen. Vetëm se një çast ta japin një sadaka, një lëmosh, thot kjo është zakati. Wa kum min salihin, do bëj për njerëz të mirë. Edhe thot kjo është për ata njerëz që kanë pas mundësi me kry haxhin, edhe se kanë kry haxhin. Ata dëshirojnë që të kthehen edhe ta kryjnë haxhin. Thot Ibn al-Qayyim se ai njeri i cili ka të holla, edhe nuk shkon me kry haxhin, nuk lejohet për ta me shku bedel. Ai njeri i cili ka të holla, edhe nuk shkon me kry haxhin me parat e veta, pasi që të vdesë thot nuk lejohet për ta me shku bedel. Po thot lejohet me shku bedel për atë njeri i cili nuk ka pas mundësi me shku. Për ata thot shko. Për atë njeri cili ka pas, nuk ka shku, thot nuk lejohet. Ashtë është e rrezikshme, pra? Pra, 10 dinar, 20 dinar, 30 dinar, një kafe, në ditë do të bije shkak ajo që ti ta fitosh xhenetin Allah. Një sadaka e vogël. Fikët zemrimi Allah. Plus asaj, mos harroni se kemi për më pyet ditën e Kiametit për pasurinë tonë. Ku e ke fitu? Si e ke fitu? Dhe ku e ke harxhu? Ku e ke çuar parë? Pa që tërse ke për me dhënë llogari para Zotit tanë. E nëse jep lëmoshin edhe zakatin, atëherë Allah ndoshta do të mëshiron. Rahmet nga Allah të zgjën. Edhe a dini një sen, a dini se sadakaja lavdërohet para veprave të tjera. A e keni dëgjuar edhe këtë? Kur mblidhen veprat e mira, njëra me tjetrën, sadakaja lavdërohet edhe krenohet para tjerëve. Thot Ibn Omeri radhiyallahu anhu. Thot Ibn Omeri tha se më është përmend mua se veprat e mira mes tyre krenohen edhe lavdërohen njëra me tjetrën, se cila është më e mirë. Edhe atëherë kush der që të lavdërohet më shumë, der sadakaja. Thot sadakaja thot se unë jam më e mira prej gjitha veprave. Për këtë arsye edhe i vdekuri e shpreson që të kthehet edhe qapin lëmosh. Edhe kjo është arsye sepse Allah subhanahu e ka thënë se ata dëshirojnë që të kthehet edhe qapin lëmosh. Pra mos janë shkallot, 10 denar, 20 denar. Do të për neve është shumë pak, po tek Allah subhanahu është shumë e madhe. Për një fukara shumë e madhe, se 10 denar bën gjysbuke. E për atë do të thotë se me hangur dhe me pi diçka ditë. Atë ke me hangur dhe me pi edhe te pron edhe fare nuk mërzitesh për atë. E mos flasim për zakatin, të cilin ndoshta edhe nuk e japin, ndoshta edhe asnjëherë në jetën tonë. Nga se nuk e shohim se është pjesë e sheriatit, ose themi më mirë, disa prej muslimanëve mendojnë se tatimet që i paguajnë në shtet me këtë e lënë zakatin. Kjo nuk është normale, dhe nuk është e logjikshme. Se tatimet që i paguajnë ti shtet janë tatime shtetit. Ti nuk e don shtet islam. Ti je duke jetuar shtet jo besimtar, ku tatimet e tyre janë ndryshe, kurse zakati është detyrimi yt. Ajo e treta që shpreson i vdekur është vepra e mirë. Pra njeri shpreson dunjë të vjen edhe ta bën një vepër të mirë. Edhe ajo vepër tjetë më e vogla. Ta morë ta largoj një letër për rrugë. Më e vogla. Shpreson edhe ata ta bën. Vetëm diçka të bëjë mirë. A dini pse? Sa i tan jetën s'ka punë mirë. Nuk ja është nështruar Zoti vet. Edhe dëshira më e madhe e tij tash çila është? Është kthehet edhe ta bëjë një vepër të mirë. Na sot vetëm me marr me largu një letër për rrugë ose një pengesë na e hedhni, apo edhe nuk e konsiderojmë si vepër, ne dimi sa është vepër e mirë po e anashkalon thuaj le. A dini se për një vepër tillë njeriu e ka fituar xhenetin. E dini hadithin e pejgamberit Allah, një njeri i cili ka qenë duke ecur rrugës, edhe i ka dalë përpara një dru, ka rro druni, ka qenë pengesë për njerëzit. Çka ka bëj njeri? Ai njeri ka marrë dhe ka larguar, apo edhe Allah subhanahu ka vënë shkak që ajo ka rro shkak që Allah subhanahu t'ia falë gjunat ata fusin në xhenetin e Allah. E dini rastin
Ati njeriu i cili e ka marrë, ose asoj gruas e cila ka ardhur domethënë në transmetim, e cila i ka dhënë ujë qenit, te 900 i vrojnë, i mbysin, zdërmi pa mesi. Mirë po ajo e ka pasë ashtë jetë, shumë edhe i ka dhënë ujë, e ka fitu xhenetin Allah. E dini atë rastin për atë grua një macë e cila e ka marrë. Për shkak një macë e ka fitu xhenemin Allah. Edhe ka thonë pejgamberi Allahut se e kanë po xhenetin edhe kanë po xhenemin, edhe kanë po xhenem atë grua e cila e ka marrë atë macë. Edhe e ka marrë edhe e ka damtu, nuk e ka leju, e ka lidh, edhe nuk e ka lënë që të hajë nga insektet e tokës, edhe ka ngurë maca. Kjo ka qenë sebeb thot pejgamberi Allahut se ajo xhenem është duke u gërvishtur nga maca. Allah e ka ndëshkuar ashtu. Vepër e vogël, te ne duket shumë e vogël. Mirë po për vdekurin është shumë e madhe. E ti nëse e kupton realitetin e veprave, atëherë padyshim se kjo do të nxiset që ti me punu. Ama nëse ti nuk e kupton veprën, edhe ti mendon se të mirësh me një çështje të madhe, kjo është punë e madhe, me këtë kemi fituar xhenetin, di se ka bën. Ti ende se ke kuptuar mirë realitetin e veprave. Në vepër kërkohet sinqeriteti. Nëse e vepër është e vogël për Allah, ajo vepër do të bën dobi. Nëse e vepër është e madhe, mirë po nuk është për Allah, ajo vepër nuk bën dobi. Ti duhesh me ditë vlerën me vetes tënde. Duhesh me ditë se sa ke mundësi me punu. Nuk janë krejt njerëzit njëjtë, dallojnë fuqitë, dallojnë mundësitë. Sipas mundësive tua puno. Prej te nuk kërkohet diçka që ti të marrësh, diçka të bësh për ummetin. Prej te kërkohet diçka ti që është i hajrit, për vetveten tënde, për familjen tënde, për rrethin tënd. Edhe puno vepra, qofshin edhe të vogla, mirë po qenë sinqert për Allah. Për arsye se ato do të ndihmojnë. Ai njeriu i cili shpreson ta bëjë një vepër, a di çfarë shpreson? E shpreson një sen nash që arrim shpesh. Thonë njerë subhanallah, njerë alhamdulillah, njerë Allahu akbar, njerë thonë la ilaha illallah, vetëm si një herë. Për arsye se kjo është sadaka. Kjo është lëmosh, është vepër e mirë, e cila të shton veprat. Atë shpreson i vdekurit. Ti e ke mundësi të gjitha, pse nuk i bën? Thot Allah Azza wa Jall, hatta idha jaa ahaduhumul maut, qala rabbi irji'un. Thot derisa atyre kur i vjen vdekja, a e dini çka thojnë? Dëshira më e madhe e vdekurve, a di cila është? Që të kthehet në një. Thot o Zot kthena. Kthena, a dini pse? La'alli a'malu salihan fima tarak. Me qëllim që unë ta bëj një të mirë të cilën unë e lash. Vetëm si një të mirë. Njerë thom subhanallah, njerë thom elhamdulillah, njerë Allahu akbar. Mi po kot. Thot Allah Azza wa Jall kalla innaha kalimatun huwa qailuha. Thot kot thot është. Thot është fjala atyre që e thonë një përka shkot, edhe s'vlen për arsye se prapa atyre është një jetë, një kohë, një periudhë, është berzakhu, edhe pas asaj ata e presin ringjallën për Allah të zogjën. Kjo është presa e tyre. E ti sot i ke gjitha mundësi. Apo? I ke gjitha mundësi. E ato mundësi të cilat ti posedon, dije se do të llogaritesh për to nëse ti nuk i shfrytëzon. Nga se ne si që ka cek pejgamberi Allah, shfrytëzoni 5 para 5-ve. Do të thonë një prej tyre ka qenë koha, shëndeti, rinia, edhe për gjitha kemi me dhënë llogari para Allah të zogjën kur do dalmi ditën e Kiametit. Për këtë arsye pejgamberi Allah neve shana tha, kur zgjohemi në mëngjes, çfarë thojmë? Elhamdulillah alladhi ahyana ba'da ma amatana. Apo wa ilayhi an-nushur. Falënderimi i tavan Allahut, i cili na ringjall, pasi që na bëri të vdekur. Dhe tek aja shkrim. Pse? Për arsye se duhet të thonë elhamdulillah që Allah më mëson një ditë 3, edhe një shans që unë të bëj vepra të mira dhe të mira. Kjo është. Për këtë arsye të parë tonë e kanë kuptuar mirë këtë çështje. Edhe se kanë pas këtë problem. Problemi i tyre nuk ka qenë problemi jo ne sot. Problemi i tyre ka qenë se sa më shumë të shtojnë veprën. Edhe sa më shumë ta pastrojnë shpirtin, sa më shumë të afrohen Zotit të atyre. Problemi jonë është ndryshe sot. Problemi jonë është ne si të bëhemi pasanik, si të arrijmë diçka lakmishe i marrë me qerve kujt më shka. Pra qëllimi ose synimi nuk janë vepra. Thot Ibrahim ibn Yazid el-Abdi. Thot se Raba el-Qaisi. Edhe më tha, ja Eba Ishaq, tha eja tha me mua, tha po shkoj me tha tek banorët e ahiretit. Banorët e ahiretit kush janë mbërreza. Tha kur shkum tha atje unë dalëm, te edhe unë dalëm. I thash ja Eba Ishaq, çka mendon ti? Nëse njëri prej atyre do të ngriteshte nga varri, çka kishte pas me shpesu? Thot garancë kishte pas me thon të kthena në dunjë ta bëjnë një vepër të mirë. E po i thana a jemi në dunjë po? Atëherë po punojnë. Edhe ceka se ky njeri filloi që të punon, edhe u përpoq atë shumë derisa për një kohë shumë të shkurt, Allah zotjet i mori shpirtin. Do thonë ja ka marrë shpirtin me vepra të mira. Çekat për Ibrahim e Tejmi.
Thotë se një ditë prej ditëve tha e pash veten time në xhenem, e parafitërova veten time në xhenem. E parafitërova tha veten time se unë po ha nga zekumi, edhe po pi nga qelbi i xhenemit. Tha atëherë tha kur e pash, edhe i pash tha prangat, edhe dhembjet e prangave, edhe krejt ato momente se shka do të xhenem, filloi tha shpirti im tha dridhet, frigohet. Edhe i thash o shpirtim, çka po ndon këtë moment? Çfarë dëshire ke ti? Unë tha shpirti im, tha vesh krejnë anë në dunjo, edhe të punoj vepër të mirë, edhe atëherë i thash, o Ibrahim, ti je në dunjo, shpresat ki mund si me realizu, ngritu edhe puno. Kurse cekët për Rabi ibn Khuthejn, Rabi ibn Khuthejn di se kush ka që një prej asket në të nojnë, cekët se Rabi ibn Khuthejn në shtëpinë e vetë e kishte pas hap një varë. Edhe kur ju ngurcon të zemra, edhe fillon të ta donë ma tepër dunjo, atëherë shpesh hinte në varë. Edhe kur hinte në varë, unë mbulonte edhe thonë ti, i thonë do më thonë, Rabbi rgjun, o Zot kthem. Njëna prej natëve hin Rabi në varë, edhe kur hin, mbulohet, edhe viket, bërtet do më thonë, Rabbi rgjun, familja e ti nuk e dëgjoj. Për arsye se shpesh zakonisht e dëgjoni familja e ti. Këtë moment, thotë Rabi, thotë familja ime nuk më dëgjoj. Edhe mbet ashtu një periudhë pak më gjatë, derisa gruaja e vetë e posi nuk është, edhe ja mori mendja sa ashtu edhe shkoj. Edhe kur e mor e largoj atëre tha kur dul prej varrit, tha o Rabi, tha dil edhe puno para se me thon Rabbi rgjun o Zot kthem. Edhe Rabi e mor edhe punoj. Po me këtë argom me ditë partan, se besimtari duhet me punu, edhe duhet me punu fort, nuk ka më mirë se me qenë ti në varr, edhe me ta të mirat edhe shpërblimet duke qenë ti në varr. A e dini kur vin veprat e mira në varr? Ti je në varr, mirë po shpërblimet e tua vijnë. Pejgamberi sallallahu alejhi dhe sellem e cek edhe thotë se 4 personave i shkojnë veprat e mira pasi që të vdesin. Një prej atyre është e njeriu i cili e ruan kufirin e muslimanëve, edhe vdes ashtu. Edhe vepra e tij nuk i ndalen, edhe i shkojnë e mira. I dytë është ai njeriu i cili i mëson njerëzve hajrin, edhe ata krejt ato vepra çka i bëjnë me diturinë e tij, atij i shkojnë të mira. I tretë është ai njeriu i cili ka dhënë sadaka. Sadakaja e tij i shkon edhe në barë, mos e harroni këtë, sidomos sadakaja e cila është e rrjedhshme. Edhe katërt i thotë pejgamberi Allah, ai është fëmia i cili bën dua për ty. E kur ka mundësi që fëmia të bën dua për ty? Nëse ti e rrit si musliman të hajrit, se fëmia i cili nuk është i hajrit do bën kur dua për ty. Ta harron bilëm të sham. Bilëm kur të vdesësh në atë moment tot sa më shpejt ta marr pasurinë që e posedon. Këto janë ata njerëz që janë të mirë. A e dini ata njerëz që i bin pishman shumë, edhe gjunat e tyre vazhdojnë edhe pas vdekjes së tyre. A dini kush janë ata? Janë këngëtarët, janë artistët, janë ata njerëzit që njerëzit u mësojnë të keq, u mësojnë të ligën, edhe njerëzit i devijojnë. Për arsye se ai njeriu i cili mëson një të keq prej teje, edhe ti shkon edhe ai e bën deri ditën e Kiametit, dije se ai njeriu që mëson prej teje, një gjuna, edhe e bën atë, kret veprat e tij do shkojnë gjunat edhe deri ditën e Kiametit edhe ty. E këta njerëzit gjunat i marrin me veti. E inshallah Allah subhanahu nuk na bën prej atyre. E lutem Allah subhanahu që na bën prej atyre të cilët bëjnë vepra të mira. Lutem Allah që na bën nga ata të cilët shpresojnë ta fitojnë xhenetin e Allahut, edhe lutem Allah mos na bën nga ata që shpresojnë të kthehen në dunjë që ta bëjnë një vepër të mirë. Po lutem Allah që ta mësojnë që të jetojmë si besimtar, edhe të na morë shpirtin vetëm se si musliman. Wa qulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin.